Debat më i gjerë publik për ndryshimet kushtetuese është propozimi i cili doli nga takimi i parë në grupit për integrim. Pas miratim të draft amandamenteve, deputetët vlerësojnë se në debat duhet kyçen edhe profesorët të së drejtës kushtetuese nga e gjithë Maqedonia. Sipas afateve, debati duhet zgjat më shumë ti 5 ditë. Razgovaravme deka javnata rasprava. U dakorduam përvec se në Shkup, Asham dhe në institucionet e tjera që gjende në krej qytet, debate publike të mbajnë edhe në përqytetet tjera për draft amandamentet, atje ku ka qendra universitare, si që janë Manastiri, Shtipi, Tetova, por ndoshta dhe qytetet e tjera. Për ne deputetët është rëndësishëm debati publik për të parë se si po zhvillohen aktivitetet e mëtutjeshme. Takim për hertë parë mbajtën edhe nën grupi për reforma në trupin për pajtim. Fillimisht, deputetët kanë vërtetuar ndryshime në 20 ligje në gjyqësor, kodin zgjedhor dhe në punën e kuvendit. I propozojmë qeverisë Republikës Maqedonisë që gjithë këto ligje, të cilat do të jenë temë debati e këtij grupi, të harmonizojë me legjislaturën e Bashkimit Evropian dhe deri 15 dhjetor të dërgojë pra në parlament. Po ashtu i propozojmë kryetarit parlamentit, zotit Talat Xhaferi, që thirë seancë me gjithë këto ligje, një seancë posaçme në afat pra sa më të shkurtër, duke pas parasysh se deri me 31 dhjetor e kemi një agjendë që të ngjeshur në Parlamentin Republikan, duke pas parasysh se rrjedh procedura për propozim buxhetin për vitin 2019, ndryshimet kushtetuese. Ndryshimet kushtetuese do hynë në fazë të tretë pasi që draft amandamentet e miratuara qeveria t'i formoj si propozime konkrete. Në këtë fazë, deputetët në suazat të debatit në Komisionin e Kuvendit për çështje kushtetuese do kenë mundësi që të parashtrojnë amandamente. I gjithë ky proces pritet të mbarojnë në fund të janarit. Grupit e punës u formuan në kuadër të trupit koordinues për pajtim, qëllim i të cilit është koordinimi i zgjedhjeve ligjore për amnestinë e veprimeve të caktuar të disa prej të cilëve akuzon për 27 prillin.